te galu vetë veten dhe thoshte japim të drejtë Ramës të ndroj dhe pasarsin se kishte vendosur gjykata që ishte pyet komplet për gjë tjetër që Jorgo Goro është ilegjitim në atë post ku është. Dhe me njëherë del kryeministri që duhet për arsyeshverishet e tij me grekët dhe thotë shiç më vendosin gjykata, tani unë filloj negociatat për gjet pasarsin e Jorgo Goros apo të BD. Pra, kemi arritur deri në pikën që këto spakra GKKK, se i kanë futë dhe ca emra që ti bëjnë interesant për njerëzit, po përdoren më keq se gjykatat e kohës së Enver Hoxhës. Nuk, prandaj, nuk po them. Arben Ahmetaj ndonte ta godiste Rama, trathoi Ramën, i shiti dokumentat, nuk e di sa është e vërtet, pati një fat vetin. Sali Berisha për ato që ka bërë në këtë vend pati fat vetin. Kjo është një çështje që nuk ndikonte në politikën e madhe Beleri. Dhe këtu duket fiks se si po vepron Spaku dhe GKKO-ja. Pra thjesht si ushtar të bindur të Edi Ramës. Më mirë të merrte të çonte Elisa Spiropalin Spak, njerëzit do e dini dhe do ishin kënaqur. Kemi Skënderbeun me mamicën që na bën drejtsinë. Por ama, të më shezesh mua këta me flamur amerikan si të pavarur, e ndërkohë veprojnë si ushtarët e Edi Ramës të nuk e ha më njëri sot Shqipëri. Shkëp, pikrisht, dhe balla...